çove a pushove a mos nuk ta kom qitë kafen e mirë. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Mëso më s'pari me thonë mirëmëngjes. Mirëmëngjes, babë. Eh, qashtu, shumë mirë. Good. Kafen ma ke qitë për maraku, bash qysh kam qef unë. Edhe plus me llokum. Edhe po ma knaq synin kështu, edhe po ma knaq synin kështu kur po të shoh. Qysh ma ki qefin ti? Mirë, mirë o babë unë po, pra m'u ba marak për ty. Shka ja, ja, kalaj, kry. Vallaj, na kisha shtris o babë se thojshëm me bo me të gjetë diçka ty qa me ba na. O ngo këtë, mos u bo marak mo kurr. Je ardhë në një shpi të madhe, je ardhë në një shpi të sigurt, edhe unë jam ma i fort edhe siguri. Hiq kurrë mos u bë marak. Ja fort i mirë. Ngo që kjo. Që që të, që që të jenë për ty. Jo, bre, Se ma ke qitë kafen e mirë, merre. Merre kur të më, merre. Faleminderit. Për ty janë, veç për ty, mos e jap kërkujt.